Izraeli edhe Irani janë të vendosura për të mos e përshkallëzuar situatën, por janë të vendosura gjithashtu që ata ta dominojnë situatën në lindjen e së mesme, duke e transferuar konfliktin e Gazës në një përballje direkte mes Tel Avivit dhe Teheranit, çka janë bërë tashmë çifti që po tërheqin gjithë vëmendjen botërore. Dhe po harrohet Gaza. Dhe po harrohet Gaza ku po ndodh gjenocidi. Që po ndodh gjenocidi, pra. Në parë nga kë kuptim edhe turqit, edhe arabët sunit, në një farë mënyre janë nuk ndjehen mirë nga kjo vëmendje e tepruar e të gjithë botës ndaj një teatri ndoshta ndërmjet Teheranit edhe Tel Avivit, i cili nuk është duke u përkthyer në terren. Pra, ky është këndvështrimi turk, edhe këndvështrimi i disa prej anëtarëve të botës arabe, sepse ata nuk duan që kjo gjë, këto ngjarje të japin këtë protagonizëm kaq të madh Iranit. Dhe ne duhet kemi parasysh një diçka shumë të rëndësishme. Ky Irani që presupozohet që është djalli dhe po lufton me djallin e madh që është Izraeli, prej 1979-ës, që është në embargo, që është në sanksione, që është në luftë me perëndimin, që është ka shtrirë influencën e tij në 5 shtete në lindjen e mesme. Pra Irani po rrit fuqinë e tij dhe influencën e tij në lindjen e mesme. Kjo sigurisht. Pra Turqia ka edhe problemin e influencës. Ndikimin e influencës turke, në influencës saudite dhe të vendeve të xhirit, por edhe të një poli shumë të rëndësishëm të botës sunite që është Egjipti. Pra ka një përplasje edhe perandorish dhe mendësish perandorake, të cilat synojnë dominancë dhe influencë në lindjen e mesme, dhe kjo dominancë është sot ndërmjet tre aktorëve kryesorë, që është Ankaraja, Tel Avivi dhe Teherani, dhe brenda kësaj gjithsesi mbetet një rivalitet se kush do të jetë më ndikuesi në rajon. Dhe kjo lloj tërheqje e dritave në konfliktin Iran-Izrael, duke e shmangur Gazën ku po ndodh katastrofa e vërtet humanitare dhe njerëzore, e ka shndërruar analizën botërore që të përpiqet të kuptojë këto dinamikat e nëndeshme të këtij konflikti dhe të kësaj përplasje, e cila sigurisht sot ka marrë vëmendjen e gjithë botës dhe që do të diktojë ritmin e konfliktit botëror ndërmjet hemisferës perëndimore, por edhe ndërmjet Iranit, Pekinit dhe Moskës në vijimsi.